Mimi kemi mbritur në fund të kësaj aventure europiane, nuk e di si ke parë veten duke qenë si postëron dhe kur e shënuese në kampionatin, të klasuar me skuadrat europiane ku ti ashtu si gjitha vajzat kanë bërë shpikën aspirant që nëse shkojnë. Jemi në niveli që mund të luajmë edhe me një skuadër al Chelsea apo çdo qoftë në Europë. Besoj se jo vetëm për unë, por edhe për gjitha shoqet e ekipit ka qenë një eksperiencë shumë e mirë dhe e bukur, sepse nuk është e lehtë që të vish këto nivele, por që duke parë dhe nivelin e lartë të gjitha ekipeve që kishim grup dhe financat e mëdha që kanë këto ekipe, mendoj se 4 apo 5 lojtare shumë mirë mund të luajnë në këto nivele. Edhe kjo është një pikë e rëndësishme për ne, sepse kemi një pikë të rëndësishme për vazhdimsinë. Sepse me disa prurje të tjera mendoj se vitin tjetër do jemi përsëri në këto nivele. Sigurisht që është e vështirë sepse janë ekipe të mëdha me financa të mëdha, por që ekipi jon ka bërë maksimumin dhe kemi bërë historinë që marrim pjesë në këto nivele. Dihet që keni diçka plus ndryshe nga çka patur deri sot pas kësaj aventure që duhet në skuadra të tjera përveç atyre që ke parë që ndoshta janë vitur si gjithë në këto fusha të kushtet që kanë gjatë. Duke menduar në fakt kur un jam rritur dhe jam bërë futbolliste dhe ku kam arritur sot është emocion i madh dhe një disfaksion shumë i madh. Por duhet të thonë që është punuar shumë për të arritur këto nivele. Sigurisht që pres edhe më shumë nga vetja, sepse do kisha shumë dëshirë që të kisha shënuar ndaj këtyre ekipeve, pavarësisht se kemi edhe një lojë të fundit ndesër edhe do kem shumë dëshirë që shënoj. Por është e rëndësishme që ekipi bëjë një neshet mirë, vajzat luajnë një neshet mirë, luajnë mirë taktikisht, edhe besoj se do bëjmë diçka pozitive nesër. Në fakt ke shënuar me ti, ke shënuar një gol me Paris Saint-Germain, pavarësisht gjykimit dhe të tjerave. Që ti je shënuese një goli kështu, faktor për ne shqiptarë të bëj. Pyetja më ishte për të vijë. Shpreson? Sigurisht që kam besim, sepse gjithmonë punoj në vazhdimësi dhe puna nuk ka munguar asnjëherë, pavarësisht golit me Paris Saint-Germainin, gjersa ai nuk u quajt, unë nuk e quaj një gol. Unë do ta quaj një gol kur atë kaloj rrjetën dhe të festoj, sepse vërtet ja vlen të festosh kur shënon ndaj këtyre ekipeve me emër. Unë mendoj se në fakt duhet falenderoj mediat e Shkodrës, sepse kanë gjithmonë pranë këtij sporti dhe kanë mbështetur futbollin e femrave. Them drejtën, mediat në Tiranë nuk e kanë mbështetur shumë, edhe për sa i përket asaj që thatë për ministrin e arsimit, nuk është se besojnë shumë në politikë, kështu që nuk besoj se gjithsesi është pjesë e politikës edhe ajo, kështu që nuk është se i besoj shumë politikës. Edhe pjesa tjetër e kanë treguar që pavarësisht fjalëve që kanë pasur, asnjëherë nuk e kanë ndëtur afër të ekipit, sepse mbesoni është e vështirë luash në këto nivele pa mbështetjen financiare. Megji media spanjolle është ndalur shumë këto dy ditë tek portreti juaj tek figura e sportiv, sigurisht shinuesja më e mirë edhe në botë keni fituar trofe me aq shumë gola. Sa ndikon kjo atmosferë entuziaste për ndeshjen e nesër? Mendoj se është diçka e mirë kur gjën që emri jot përmendet nga dhe sidomos nga ekipe si Real Madridit, por dhe pritshmëritë e mëdha sepse duke qenë dhe gola shënuese, pritshmëria gjithmonë është më e madhe dhe sidomos për të shënuar. Edhe do të përmend këtu edhe publikun në Shqipëri e thënë shpesh pse Megi Doçi nuk shënoi. Besoni që nuk është kollaj të luash në këto nivele, duhet të kesh një grup shumë të mirë që ti të luash pak në të luash në sulma dhe që të provosh shënosh. Mendoj se un kam bërë një paraqitje të mirë, pavarësisht se un nuk kam shënuar, un kam qenë një pjesë e grupit dhe kam luajtur për ekipin, por mendoj se nesër dëshira më e madhe është për të shënuar një gol ndaj Realit. Po shkojmë drejt fundit. Ka një konkluzion të Megi Doçit për gjithë këtë pjesëmarrje të lodhës? Ja ka vlerëtuar drejtorin? Sigurisht që ja ka vlerëtuar, sepse siç e thash më para, kur e mendoj që para 12 vitesh ku kam qenë dhe ku po luaj sot është një satisfaksion shumë i madh. Kështu që mendoj se e rëndësishme është që të paraqitemi mirë, vajzat japin maksimumin, bëjmë më të mirë në fushë dhe besoj që po luajtëm me zemër, mendoj se mund të marrim diçka pozitive nesër. Megji keni shënuar mbi 600 gola në kampionatin shqiptar. Sa bëhet fali prej tyre për shënuar nesër?
ndaj Realit këtu në Madrid. Në fakt nuk do të falni asnjë gol, sepse janë golat që sot më kanë bërë këto që jam. Por që çdo gol ka qenë shumë i rëndësishëm, qoftë edhe ai më që mund t'i thonë edhe më kot, sepse nuk ka gol kot në fakt, por që çdo gol ka pasur vlerën e vet. Edhe e rëndësishme është që nesër me shumë pozitivitet dhe emocion ne marrim diçka pozitive. Shpresoj dhe besoj që do shënosh nesër. Atëherë, pasi shënosh golin, ke një dedikim për golin e kujt do ja dedikosh? Po besoj se është herët për të thënë sepse është e vështirë, por gjithë secila prej nesh po ta shënoi golin do ishte emocion i madh, sepse kemi shënuar një gol në Champions League dhe nuk është e lehtë. Por gjithsesi edhe nëse do të shënoi, pasi do ta shënoi do ta them dhe kujt do ja dedikoj atë gol. Unë jam shumë tifoz e zjarrit me Gjermanin dhe Bayernin sigurisht. Do ishte diçka shumë e bukur për mua, sigurisht që të luaj në tjera nivele dhe ëndër, të luash me ekipet më dha si Bayern apo Real. Kështu që do ishte emocionuese, por edhe një nivel tjetër i të luajtur futboll. Edhe kjo është ajo që më emocionon më tepër dhe pse mos shënosh para gjithë këtyre spektatorëve, do ishte diçka spektakolare. Po se di... Ka oferta deri tani, apo jo? Them drejtën, nuk kam diçka konkrete, por besoj se me një paraqitje të mirë edhe nesër, nuk i di, ja lëm, shohim vazhdimsi. Faleminderit.